Gjoka ka porositur në vrasje dhe apo prokuroria, prokuroria në pikpamjen time dhe në pikpamjen e gjithë kolegëve aty është treguar prematur e papjekur me masë, me sepse kanë nxituar si gjithmonë në masë. Në vend që ti linte, të hetonte, të gjurmonte, ti lidhte ato që kishte aty me ngjarje të mundshme, kërkonte prova shtesë për t'i provuar, ato që thot dhe të shkonte direkt tek marrën akuzat të pandehur. Gjitha kjo, pra gjithë ky nxitim, kam përshtypjen që nuk ka për të shërbyer as prokurorisë as vërtetës. Përkundrazi, ka për të shërbyer futjes në sherr të njerëzve dhe kjo nuk është gjë e mirë. Avokata, ka komunikime e kriz juaj Fson Gjoka me Behar Bajrin e Rris Martinaj? Unë nuk e di dhe nuk mund të them që me atë që ka deklaruar në salën e gjyqit Fson Gjoka sot, kategorikisht ka mohuar që tjetë përdorus i këtyre aparateve dhe tjetë pronari i atyre fjalëve që thuhet që janë në komunikime. Shumë krejtësi.